Ligji i sjellur në atë kohë mandatin e prokurisë speciale e ka paraparë 5 vite. Usvojen ju zakon të kështë predviduashe mandatot në SJO da bide 5 godini. Vo ovoj slučaj koga obvinitelot koji rakovodeshe së SJO e razrešen spore členot 9 stav 4, znači da ki mandatot në drugit obviniteli nego nadminuvaat mandatot në obvinitelot koji rakovodeshe së SJO. Vo ovoj slučaj, iako zakonot ne je usvojen, znači deka nema koji da raboti i koji da gi vodi predmetite vo ramkite na SJO.